Erbana Osmani ka reaguar pas vdekjes të këngëtarit Shpat Kasapi. Moderatorja shqiptare ka përjetuar rënd lajmin për vdekjen e tij, duke thënë se ka pasur fatin të punojë para 20 vjetësh me të. Shumë i dhimbshëm lajmi për largimin e parakohshëm nga jeta e Shpat Kasapit, me të cilin kam patur fatin të punoj më shumë se 20 vjet më parë dhe të ftoj në skenë me 10 herë. Faleminderit për muzikën, energjinë dhe buzëqeshjet e pakursyera që na ke dhuruar Shpat. U presh në paqe, shkroi Erbana Osmani. Mëngjesin e sotëm, mediat raportuan mbi vdekjen e Shpatit që kishte udhëtuar drejt idealisë. Raportimet e para pohojnë se ai ka ndëruar jetë si pasojë një sulmi në zemër. Lajmi ka qenë pa aq tronditës edhe për Goldej Gjin, njërin nga kolegët dhe miqtë e Shpatit. Allahu të mëshiroft vëlla, shkroi ai duke publikuar dhe një fotografi të realizuar disa vite më parë me tashmë të ndjerin. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.